Kompania e prodhimit të naftës Bankers Petroleum gjatë një aktivitetit organizuar në qytetin e Fierit ka prezantuar projektet e suksesshme në komunitet të mbështetura prej saj. Si përmarës të prodhimit të produkteve bujësore që sot eksportojnë në vende europiane, treguan se falmbështetjes financiare të Bankers ka arritur ndjeshëm prodhimin dhe aftësin konkuruese. Së vendës presidenti i Bankers Petroleum, Leonida Çobo, tha se pa mbështetjen e komunitetit, kompania nuk do të mund të kishte arritur sukseset e sotme. Neve si kompani strategia jonë është që ne jemi suksesshëm edhe në marrëdhënien e komunitetit. Marrëdhënien e komunitetit ka një cilësi të veçantë në strategjinë e kompanisë. Ne mundohemi në të gjithë të mënyra, jo vetëm të jemi të suksesshëm në rrethin e qendrës, në që si prodhojmë dhe operojmë në komunitet, pra që është më e rëndësishme është të kemi marrëdhënie me komunitetin e cila të bëjë mundur të sukses në shfrytëzimin e mundurive. Përfitues të projekteve kanë qenë gjithashtu institucionet e edukimit dhe biznese në Bashkinë e Patosit dhe Roskovecit, me të cilat janë ndërmarrë investime të përbashkëta në të mirë të komunitetit. Bankers Petroleum Albania, kompania më e madhe e prodhimit të naftës në vend, operon tashmë prej 15 vitesh në zonën e Patos Marinzës. Përgjatë këtyre viteve, kompania ka investuar në komunitet mbi 7 milion dollarë.